Fidan Hasani ka lindur e jeton në plemetin të Obiliqit. Nga ky fshat e mori edhe gruan e tij Leonorën, një dekadë më parë, kur kjo ishte vetëm 13 vjeç. Me të i bën bashkë 6 fëmijë. Këta nuk mundit i regjistroj kur në gjendje civile për shkak se asnjë në e tyre si pati ato. Leonora si pas burit të saj se diti asnjëherë se kë e kishte baba, dërsa nëna e la kur ishte e re. Se ka pat nonën këto e ka pat në Gjermani, ju. Do me thonë në Gjermani, s'kena kur fara kontakti me ta. Mungesa e dëshmive që do t'i ofronte nëna i pamundsoi Leonorës pa isje me dokumenta. Fidani shkoi shumë herë në komunë për të rregulluar diçka, por gjithherë mori përgjigjen e njëjtë. Vish do të më konon nëna sajna këto. Pa tjetër nëna sajna, nëna sajna që 10 vjetë. Nëna nuk u lajmrua kur për problemi madh një dekadsh i familjes Hasani u zgjodh me gjithatë të premtën. Fol bashkëpunimit me programin për të drejtat civile të Kosovës, në kuadër të zyrës në Kosovë të Komisariatit të Lartë të OKB-s për refugjat. Këta i ofruan ndihmë juridike familjes Hasani, falë së cilës ajo regjistrohet javën tjetër. Komunarët thanë se mos regjistrimi civil i banorës së Plemetinit u bë për një arsye. Arsyeja ka qenë se njëri prind duhet të nënshkruaj ose personi autorizuar, dhe këtë rast mungojnë edhe prindrit edhe personi autorizuar. Zyrtarët e Obiliqit thanë se për çdo prill dalin në teren për të regjistruar falas pjesëtar të komunitetit RAE.